Ju përshëndes të gjithëve të ndëruar të reshikues, mirë se vini në këtë edicion informativ, ju njohë fillimisht me titujt kryesor të tij. Viti i ri 2024 u prit me spektakël fishek zjarresh dhe koncert në Tiranë, ku qindra e qytetarë festuan ndërimin e viteve në sheshin Skënderbej, deri në orët e para të mëngjesit. Festime edhe në të gjitha rrethet e vendit, nga Kuksi në Sarandë. Kryeministri Edi Rama uroi mbar shqiptarët për një vit mbar me mundësi të reja për realizimin e ëndrave dhe për mbushjen e shpresave. Urimin tradicional të fund vitit e shoqëroi edhe me një video të krijuar nga Departamenti i Inteligjencës Artificiale. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Borrell tha se hyrja në fuqi e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës është vendim historik i Bashkimit Evropian. Përmes një reagimi në rrjetin social X, ai tha se kjo sjell përfitime të rëndësishme, si për Kosovën ashtu edhe për Bashkimin Evropian. Disa fshatra të bashkisë së Hasit ka kuq që kanë mbetur pas një banor, njëri prej tyre është pusi i that, ku banori fundit u shpërngul pak ditë më parë. Arsyeja e braktisjes është mungesa e infrastrukturës, shkollimit, shërbimeve shëndetësore, si dhe terreni ashpër malor. Termocentralet lundruese në Triport të Vlorës vijojnë të na kushtojnë mijëra euro qira në ditë, por nuk prodhojnë asnjë kilovat energji. Prej shtatorit të vitit 2022 ka vetëm premtime, ndërsa institucionet i kanë tej kaluar të gjitha fatet për vënien e tyre nën funksion. Papa Francesku në meshën e parë për vitin 2024 përcolli një mesazh të fortë dhe dënoi dhunën ndaj grave. Ai bëri apel se shoqëritë duhet të respektojnë dhe të mbrojnë gratë kushdo që i lëndon ato për të Zotin. Rafael Leao po kalon një periudhë të vështirë tek Milan, por 24 vjeçari në ditën e parë të vitit 2024 i ka premtuar besnikëri djallit, ndërkohë në Mercato ka lëvizur edhe Paris Saint-Germain.